Shikoj, ndërrojmë sërish së bashku, do të jemi me këtë trajtest të re me profilin A2.1-Beruf, pra A2-sha për punësimin. Jemi me mësimin e parë, Leksioni 1, online learning, pra mësimi i parë, online learning, të mësuarit online. Do të jemi me temën e parë të këtij mësimi, online Deutsch learning, pra të mësojmë gjermanisht online. Fillimisht do t'ju përshëndesim. Willkommen zur Rückkehr Ihrer neuen Serie dhe pa umur kohë do të kalojmë tek trajtesa jonë. Pra do të jemi me këtë temë të parë dhe konkretisht me pjesën e parë të saj, Deutsch lernen online. Kjo është edhe kryerada, pra Deutsch lernen online, kjo është kryerada e kësaj pjesë të parë. Dhe detyra jonë, e cila ka këtë kërkesë, klikën zi und hërën zi. Pra në drejtohet në formatin e mirësjelljes, klikoni dhe dëgjoni. Do të kemi të bëjmë pra me një format të tipit hërën. Konkretisht këtu kemi të bëjmë me disa sende, të cilat janë sende që ne i hasim teksa mësojmë gjermanisht online. E dëgjojmë të parë, pra shpikërisht këtu, e klikojmë dhe e dëgjojmë. Der Computer, pra një emër i gjinisë mashkullore gramatikore, computer, një emër i përbashkët për të dy gjuhët, edhe në shqipe dhe gjermanisht do t'i themi computer. Dhe nënkuptohet me të gjithë këto pajisje, pra ekrani, njësia qendrore dhe pas tjera. Për kaluar tek figura tjetër e dëgjojmë. The app, pra është le të themi është huazuar nga anglishtja leximi, në këtë rast shkruhet app, pra realisht përbën shkurtimin e emrit di aplikacion dhe lexohet app sikurse në gjuhën angleze. Kemi thënë pra që emrat e huazuar do të shkruhen dhe lexohen njërit sikurse gjuha nga e cila janë huazuar nëse nuk janë gjermanizuar tërsisht. Për kaluar tek figura tjetër e dëgjoj. Der Ordner. Shikojmë pra edhe figura, nënkupton një dosje dhe është pikërisht kjo fjala në gjermanisht për dosjen Der Ordner. Kalojmë tek figura tjetër. Die Maus. Pra miu apo mausi në këtë rast bëhet fjalë për atë të kompjuterit, por realisht është e njëjta fjalë që përdoret edhe për pra për pikërisht miun, pra për miun konkret dhe jo këtë abstraktin të kompjuterit. Për kaluar tek figura tjetër. Das Dokument. Edhe kjo një themi figurë që në botën online do të hasim kur bëhet fjalë për dokumentat e ndryshme. Pra, das dokument, në këtë rast kemi të bëjmë me këtë emër që i përket pra gjinis astrianse gramatikore. Për kaluar të figura tjetër. Di tastatur. Është pikërisht tastiera e kompjuterit. Kalojmë të figura tjetër më poshtë. Der Bildschirm. Kemi këtë emër që realisht është një emër i përbërë nga fjala rënësore shirm, që shirm në fakt e kemi hasur edhe tek regën shirm. Shirm është një lloj blindi, një lloj mbrojtësi, dhe bild është në fakt sikurse gazeta e famshme gjermane Das Bild, është fjala për një tablo, për një pamje. Tu në këtë rast pra është në kuptimin të themi fjalë për fjalë, bëhet fjalë për një mburoj e cila të cilë ty një pamje, por në fakt ne në gjuhën shqipe e kemi uazuar nga anglisht themi ekran. Pra, der Bildschirm, një emër i gjinis mashkullore gramatikore, dëgjojmë edhe një herë. Der Bildschirm, bëhet fjalë për ekranin e kompjuterit. Dhe më pas kemi këtë figurë, e dëgjojmë. Der Drucker. Shikojmë pra pas us ka ck, ne në siguri pra në pjesët e tjera do t'i hasim këto, le të themi, artikulimet të shkruara. Dhe këtu bëhet fjalë, siç e shikojmë edhe nga figura, për një printer në gjuhën gjermane der Drucker. Pra pas us, zanorsu, kemi një ck, prandaj uja është lexuar shkurtazi. Dhe figura e fundit, Das VHS Lernportal. Është pikërisht ky portal nga i cili ne po studiojmë bashkarisht. Kemi thënë që është një portal pra me superlativa, e meriton do të thënë që të vlerësohet maksimalisht. Ai dhuron atë çfarë realisht nuk
me sa kam arritur ta konstatoj nuk mund ta dhuroj për sa i përket mësimit të gjermanishtes për ata që janë të zellshëm dhe vijojnë të studiojnë me këtë portal deri në nivelet avancuara. Realisht ky portal sjell çfarë ndoshta nuk e sjellin dot as edhe aplikacionet me pagesë. Pra, këtu kemi të bëjmë me fel, me VHS, pra shkurtimi i folks, pra VHS, pra shkronja V. Është për për VHS, pra lexohet në gjermanisht edhe pra shkronja V, si shkronjë më vete, pra në aspektin e gërmëzimit do lexohet VHS. Dhe H-ja, pra është për hën dhe S-ja është për, pra të ndryshe S është për S. Dhe kemi bëjmë këtu kryesisht me një emër të përbër, emri rrënësor është shullë, dhe fau është për folks dhe hëja është për hoh, folks hoh shullë. Dhe kemi thënë që folks hoh shullë janë disa shkolla që gjenden kryesisht në Gjermani, pranë le të themi janë institucione që kanë të bëjnë me administratën lokale, vendore, dhe gjenden kryesisht pranë pikërisht administratave vendore, pranë bashkive, komunave, dhe kanë një rol shumë interesant, është ai i kualifikimit për të rritur, pra ja shkolla të kualifikimit për të rritur, dhe në to ndër të tjera mësohet edhe dhe studiot edhe gjuha për të cilave edhe gjuha gjermane. Dhe ja ku kemi arritur vajtë, thot realisht, pra kemi përfunduar me këtë ushtrim të parë dhe tu na apelohet që do të kalojmë tek ushtrimi tjetër. Pra kemi përfunduar me këtë pjesë të parë të këtij leksioni, thënë ndryshe të temës së parë të këtij leksioni, dhe në fund do t'ju përshëndesim, bisum next time.